Konnichiwa. Stacy no Chitadama OS? Hey, the Johnny cantou o card do Phineas e the Ferb! Uau, Stacy, passe a chumbo, Shrink! Vai vegetar që mund të përdorim, na duhet të punizojmë. Oh, sigurisht, do të ndihmojmë ne në restorant. Shumë faleminderit, ne do t'i bëjmë të fara Stacy-t për ty. Wow, Tokyo është një qytet bavita. Nuk e kam idenë se çfarë ndodhi.